Jo, rastësisht, ne kemi zgjedhur që në krye të listave tona dhe në krye të artmeve të këshillave të bashkive të kemi sa më shumë figura, personalitete që do të japin tonin, por njëkohësisht që do të tregojnë se çdo dallim i madh ekziston kur pushtetin ia lënë dorë bandave dhe se çdo dallim i madh është kur pushtetin u ajep intelektualve. Dallimi më i fortë do të jetë në Elbasan. Falë rilindjes, u shndrua në qytetin më të kriminalizuar të vendit, në qytetin e dytë më të varfër të Shqipërisë. Është një gjë mrekullueshme që është një kandidat me cilësi të jashtëzakonshme, një figurë tashmë kombëtare, siç është profesor Luçan Boçi që do drejtoj bashkinë Elbasanit.